Puna në familje vazhdon të mbetet një nga plagët e pashërueshme të shoqërisë shqiptare dhe historit janë nga më të ndryshmet. Së fundmi, në redaksin e Joqë Olbenja, kam bërritur denoncimi Merita Zhobes. Mes lotësh, ajo tregon se dhunohet nga të afërmit e burrit, pasi ky i fundit është në burg. Merita tregon se dhunohet vazhdimisht nga vjerra dhe kunati, për disa arsye banale. Bashkëshorti i saj është në burg, pikërisht për këto sherre, pasi ai mbronte gruan e tij në konfliktin që ajo kishte me nënën. Gruaja nga Durrësi ndihet e shqetësuar edhe për fëmijët e saj, pasi edhe ata kërcënohen dhe dhunohen psikologjikisht nga familje burrit të dytë. Merita kërkon ndihmë nga autoritetet përkatëse, pasi ajo ndihet e kërcënuar edhe në banesën e saj. Përshëndetje. Përshëndetje. Emër, mbiemër, mosha? Merita Zhobe, 1/11/1987 ditë lindja. Okay. Arsyeja që ju na thritët cila është? Arsyeja janë shumë të arsyeshme, për arsyeja që mund në dhunohem nga virra, nga kunetit, nga kunata, nga të gjithë pjesëtarët e familjes burrit. Dhunë si dhunë, psikologjike, fizike? Psikologjike, fizike kam frikë me hyrë në banesë. Ikë mbjesherë dhe hyrë në darkë në shtëpi, kur shoh që s'ka lëvizje në banesë time. Sepse burri im është në burg. Për arsye pse kërkon të drejtë nënës vet i kërkon shpjegim pse ma fundon gruan, pse thua fëmijët dhe gruaja në arkivol të mbyllt dera siç mbyllet në arkivoli. Edhe ma shoqëruan në polici, në polici e çoi në 72 orë në Durrës, edhe tani e kanë dënuar pa fat. Ku të veton në shtëpi? Kushtet nuk ka. Kushteti më dhënon, është i pari shteti që më dhënon, që është i korruptu. Pse të dhënosh ti? Mos prek me dorë, s'e prekuaj, kaq mbler hat. Kë prek një me dorë. Nuk kapi ai me dorë, shtyni për etikë tavolina. Kshu jeni ju policia, vazhdo. Vazhdo, Jakub. Keni urdhër mbrojtje, keni bërë kërkesë, keni bërë kallëzim? Kam mbrojtje, kam shumë kallëzime, kam shumë bëjun kallëzime, bëj urdhër mbrojtje vetë këtë thotë djemi ne të friksuam nga kjo. Ai jemi lodh me ju thotë. Kurse palën ditë e presin, kur unë që i marrë telefon që kam hall, nuk më vinë. Në moment që unë kam hall, e lemë shtetin. Do të miraj 100 herë, apo 1000 herë 129-dos. Para 2 ditë vetëm ka arë patrulla që kam thënë të bëj vetë vrasje. Se dola tani, vira me boni tek gjë, më dhënon fëmin, e ka shenjë vajzan tu. Unë jam e shenjë gjithë trupin. Ça të bëj? Ai thotë do të vras, nuk e shpi këtu. Unë i them kur ka burrin kam dhon. Kur të dalin ai nga shtëpia të dalë dhon, derisa ai ka nesër në vetë shtëpinë vet. Ju bashitoni apo keni bërë? Jemi burrë grua. Për ku e morë vetë që ne jemi bo burrë grua me dokumente, se ne të mcakos, se nuk të marrin letrat. Në moment që ka marrë vetë për cilibrimin tek, po bën të pamundë për të na vrarë. Se ne s'kemi konflikt burrë grua në shtëpi. Shkojmë mirë, fëmijët mi edukon, mi don. Tani kush ju dhunon? Vjera, kunata mse, kunati, diçka e tjetër? Të gjithë si familje. Vjera rri për ditë. Sa veta bën? Sa veta? Kunati Ilir Zhobe, Etleva Zhobe, Nebi Zhobe, Faria Zhobe Vjera. Kunata jemi në Itali, Anila Sinani. Ka me ka kërcënuar edhe në sytë policisë. U bë kjo për një vit që ka marr vllain ton, që un kisha 3 vjet me vllain e këtyne. Si çai ka bë vllai ton, kia ka bë për vete, nuk na do vllai ne. Tas kanash piçuni kam dhirka shtëpia. Edhe kur thonë që i nga shpia, fjallën i nga shpia. Po sot, qëfar ndodhi që ju vendosët deri sa në 39? Sepse unë me mira kallëzime, me mira urdhë mbrojtje, me sam policinë, gjukatë, njerë dhe tjetërën, edhe asë një lojë masë nuk po merët për mua dhe për fëmitë mi. Kam kërku ndihmë, shoqeve, të gjithë njerëzëve, sepse njëra mes katër rrugëve, burrin burg, 3 fëmijë kam, për këtyne kam mjek vajzën e madhe, 16 vjeç kam qenë në Itali, se vira deklarohet se do ta kapin çunat e mi, do t'i kapin nipnit e mi. Normale se ato fëmijë të mi nuk i kam gjë, unë i kam martesën tjetër fëmijë. Edhe ky burr se po shohim shumë gjëra. Edhe brava i lutem Zotit që ma dha këtë mashkull. A mos ta të shkatrën për çfarë? Nëse unë po rri tamam si femër që më takon, po rri shtëpi lajsh, plaj ve marr fëmijë, shkoj në shtëpi vetë dhe një burrin për çdo gjë, njëri tjetrin. Dirë fëmija ajo më fshes, dalë unë ajo më fshes, virë lartë kam kamrat, kam shdoj gjë, kam shdoj provë. Marë urë dhe mbrojtje, hapim dhe portë, mos më ka luke porta një portë, për bashkët, kemi hapë murin. Kër në atë që unë murë dhe mbrojtje, kam letra, bëte kamrat, në falë se jam dhe nërkume, a i në rinë aty,
Ça urdhën mbrojtje është kjo? Unë s'bas nga shkallët ajo, tu e kam dhe me video dhe me foto. I thomi policisë, jo sa se jemi një banesju. Jo mërza i ka katë në dytë matanë, unë jam te. Jam banes timi këtë rëkaqe që është virën katë parë, unë katë dytë, ku natë i matë katë tretë. Pse duhet me netë ajo aty, pse srinë aty ku ka portën në vetë, e shpinë në vetë. Po gjemë për tekstit që rinë kë nana nëse, në dhullin të nanë. Tani, për pos se jeni dhunuar ju personalisht, po fëmijët janë dhunuar nga pjestarët? Po, është dhunu, vajzë dytë, 12 vjeç e gjysë, është dhunuar. Për zendë ka qenë vajzë madhe, mi fjallë, janë shumë gjernat, jo nuk shumë në gjernat, ma është i kopila tu i e vgatuja, fjallat më banales, nuk mund të i përmen do të atirat ma. Ti për ne të kalon, bashorti. Jo, nuk më kalon bashorti se kam qenë në rrugave të për përdal. Si ishte i zoti për familjen, ishte i mirë i shokët dhe i keqë i familjet. Unë njerëzit e burë dhe sot kanë kontakte. Ti s'ke njerëz, si që ke këshu, thot vira. Jam me vidje, jam me fakte, jam shumë e narkome që ti përmen me detaje, me orë, me gjitha. I kam çdo gjë në prokuri, në polici, arrita që shofë që prokurijes për bën gjë, policijes për bën gjë. Gjithmonë flasim për policinë e Durrësit. Po, plejpavet edhe Durrësit dhe nuk më të bëjmë ne sepse kapin plejpa. Je lagja 13 të kap rani i policis plejpa. Kush ko ke plejpa të që thonë? Plejpa thotë të ishë, ishe ke prokurori, të ishë të prokurori. Si urdhë dhe mbrojtje, se ti e pa ishë më i urdhë mbrojtje 4 mujë. Këj urdhë mbrojtje, kam për 4 mujë për virën time, është i thyrë 3 herë, 4 herë, mos të më shumë. Është i thyrë sepse ka arë në banese, kam me kamra. Në djetë natë, se unë mërë në shpinë, gjumë e vje për të në tremur. Për qërë? A ditë unë në kisha burin mërë në mburë. Po... Edhe më herë tira, ka arë në mërë në shpi. Unë kam qenë duke gatuar me gocën e dytë, që është 12 vjeç e gjysë, ka arë në mërë në shpi me pretendime që ishi fëmijët e mi poshtë. Kur fëmijët e mi ishin mërë në shpi, po gatuin për në kuzhinë. Bie dera, unë duke fol me familjarët e mi, veshë kur bie dera dhe mbyllë pak, gjatë të mos është nëjë polici që rajë dhe dera ashtu. Edhe del goca mi, fjallu mami dhe stepet mrap të dalu, veç kur vira e mos ju shofë tu dilni për jashtë, është në mi video. Se mrejna nuk e kapat do të mrejna në shpi me video, që ju hodhi gjarat, kapë të divanët, më kapi për koke, për flokësh më gjujti. Më thuaj pak po për vajzën 12 vjeç e gjysëm, keni marë urdhën brojtje? Nuk japin urdhën brojtje. Biles në deklarë që kam... Nuk më ka thënë se më kam kërku nga gjithë familje këtu në tjeme pajisë më urdhën brojtje, jo thot. Ti mund nga gjithë fisin, thot të gjyqtarja, ajo shpëtime pitaku. Edhe Recep Bekteshi mjetë mua 20 ditë urdhën brojtje. Si 20 ditë Recep Bekteshi, them, unë po hikë të dënja në zesë këtu. 20 ditë sa metra larkë? Asin së distancë larkë. Së kemi si t'japim ne se ju jeni mi shkallë. Viron katë parë më orë t'injuj. Ti kemi qëra atë e, unë s'kam ku shkoj. Ku të shkoj unë? Unë jam me dhe numër për ditë, dash nga kunata, dash nga kunati. Unë kërkoj marë urdhën mbrojtje, unë taj pa isin tjetër, unë pa e rrath, pa e prek. Duke thonë burit tim, e t'le vazhobe që mbron Jevgen, ti nuk mbron mua. Okej, okay, sonde si t'ja boni, ku do qëndronë? Se ti, i kësho rri rrugave, rri këshoqet, që të për familjarë të mi, me dy dhama që i kanë atë, me dy nusë në shpi. Më thuj mua ku të shkojt, ju bion barë aty në. Më thuj mua ku të shkojt, unë. Po vajza çfarë thon? Vajza më që kam qenë në Itali, nuk është dakord që unë të dal me dje. Po mami lutet shumë. Të shohin jetën në vetë edhe më saktën kokën mrapa, edhe dy motrat e veta. Se mami ma e din shumë mirë, ajo ka hyrë 16 vjetë që punë ke pelikani u dëtru veç për këta fjallë që thoshtë e vira ime dhe të apordhonojnë, këtë dhe të apordhonojnë a i dhe burë që kënë krevat. Që i lutëm zotit këtë burë ta këtë gjithë Shqipëria, të mashur që kamë për burë. Që o të bë burë për familjen e veç i thotë, për qarë sy i thua ty a krevolë fmite dhe të mëllë dherë si dherë krevolit. Edhe shky o shteti, jo. As dimë në ekonomike, pa të kembin, kemi ma presë, është afë për punë nga kembi e pronë Tiranë. Ndimë sociale në atë mi lejë mu më delë me datë 5 këtë muaj, ku dë haunë? Nja po delë me qatë jetë e me qatë, ku dë ha, ku dë pi, ku dë lanë dritët e ujtë? Edhe ujtë i thotë është nëmër të fari, haridin zhobës, një ndirë të virë i tim që ka vdekur, priti i ka thonë ujtësilë se si jenë të bitorë, ka vetë fari e zhobë me liran zhobë, me birin e vetë tjetër. Ku të vetë onë? Për më nej mami vetë është e dutru më të dilë të këto. Sepse pa, edhe dhënumë psikologjisht, si motrat, si une, si gjyshi që arritën atë vajtë që është sot aja që është atje. Në tjetë kërënare, mës jetë mësa ulin kokën për mu që kam dalë këto. Se nuk kam dalë për moral, po dalë për ndimë, për motrën në saj. Edhe pra të fëmin tjetër, 13 vjeqe. Se 13 vjeqe modesa është 12 vjeqe gjysë.
edhe ata e kam lënë kisha ortodokse. Se ata ma mbajnë, ata çdo gjë unë maj mur për verore. Po vajza e mesme, çfarë thot? Ajo më kanë thënë te se ata e mban kisha ortodokse. Vajzën e dytë. Edhe thotë mami, nëse ke ndonjë gjë, kur marr telefon se s'u thëm gjë në sytë teta se kam frikë se nuk më bin këty, që ata janë shumë mirënjohës, po ma maj dhe ma japi sa herë unë kërkoj. Edhe thotë që mami, nëse je keq, më thuj po. Nëse je mirë, me fjalë. Po po. Me kode. Që ata po ma marrin shumë mirë. Kanë mbrojtur sa do pak urdhrat e mbrojtjes? Jo, absolutisht, sepse unë jam urdhër mbrojtje, po dhunom shtëpi dhe shtetit ose kemi çaj bëjmë se është e vjetër. Po kunati që është i ri. As nuk e çun as 24 orë as 72 orë, as nuk e shoqëron fare. Vetë që kam marr deklaratat atë natë, kallëzimet që kam bër, kam bër foto dhe ku janë? Nuk më kam marr as gjykata, as prokurori, as kërkush. Tani, më thuaj, cili është mesazhi yt dhe kujt ja drejton mesazhin? Kërkoj ndihmë qeverisë shtetit që të më bëjnë një çatim mbi kokë, të më japin rrugëzidhje dhe kërkoj vetëm drejtësi. Kaq kërkoj nga shteti, të vinë dorë për fëmijët e mi, edhe për veten time, edhe për bashortin tim që ajo është mëna, unë jam mes katër rrugëve tani. Një moment e vrasin.